E mirë o mirë, jam bërrita ditës më në fund. Artan Hoxha publikon videon që po thyen rrjetin. Ish kryeministri Sali Berisha ka ndarë sot në rrjetet sociale një video ku kryeministri Edi Rama përplaset me gazetarin Artan Hoxha për ngjarjet kriminale në vend. Rama shprehet se kriminalët do han kokat e njëri tjetrit. Pikërisht për këtë postim të Sali Berishës ka reaguar në rrjetet sociale Artan Hoxha. E mirë o mirë, jam bërrita ditës më në fund. Më ka bërë goxha reklam, madje pa lek fare, dora vetë marshall Sali Berisha. Prandaj unë kam detyrim të shpërndaj marshallin. Shkruan Hoxha.